Kryetari i Bashkisë së Krujës Artur Bushi ka denoncuar humbjen e vulës së institucionit të tij, si dhe dokumenteve personale që ai mbante me vete në çantë. Denoncimi është bërë nga Bushi në Komisariatin e Policisë së Krujës më 29 shtator të këtij viti, vetëm 3 muaj pas mbërritjes së tij në krye të Bashkisë së Krujës. Sipas burimeve zyrtare të policisë, menjëherë pasi ka konstatuar humbjen e vulës dhe të sendeve personale, ai ka depozituar në Komisariatin e Policisë së Krujës një denoncim njoftues për faktin se i kishin humbur dokumentet e tij italiane, si patenta, pasaporta apo dhe dokumentet e tjera. Bashkë me to, kryebashkiaku mësoi se ka denoncuar dhe humbjen e vulës së institucionit. Para hetuesve, Bushi ka pretenduar se vulën e mbante në çantë, për faktin se gjatë kësaj kohe bashkia nuk ishte e sigurt. Ndërkaq, ai ka pretenduar se vula të cilën e mbante në çantë mund t'i ketë rënë në një moment që ai ka zbritur nga automjeti. Po ashtu, ai u ka pohuar hetuesve se kishte zbritur nga vetura e tij dhe pasi kishte konstatuar se nuk e kishte vulën, ish kthyer sërish për të kontrolluar veturën, por nuk e kishte gjetur. Ndërkaq, pas marrjes së kallëzimit nga hetuesit e Komisariatit të Krujës, ai është pajisur dhe me një vërtetim për denoncimin e dokumenteve të humbura, me qëllim që ato të mos përdorishin apo të kishte mundësi të pajisej me dokumente të reja përkatëse. Artur Bushi është kreu aktual i Bashkisë së Krujës dhe ka qenë një nga kandidatët vendor të akuzuar nga opozita përgjatë fushatës për zgjedhjet vendore të 23 qershorit.